Romeo Veshaj dhe Sara Giordani janë dy personazhe mjaft të komentuar të Big Brother VIP 3, sikurse janë shprehur data vetë, dyshja kanë punuar së bashku dhe me Donaldin në një late night show të quajtur Binjakët. Sara Giordani ka qenë bashkëpunëtorja e vëllezërve Veshaj, e cila her pas here vinte në skenë me pyetje pikante për të ftuarit. Një video që po qarkullon në rrjet ku Don John ka qenë i ftuari Romeos dhe Donaldit, ndërsa Sara shfaqet tetë sensuale në skenë duke provokuar të ftuarit. Ndërkohë ju mund ta shihni të plotë edhe në YouTube tek emisioni ku Don John ka qenë i ftuar tek Binjakët. Dhe momentin me Sarën fillon në minutën e 57. Mos harroni të bëni like dhe subscribe në kanalin tonë.